Unë uroj që pyetja juaj që ka në brendësinë e vet edhe një qëndrim të rrezikshëm për të ardhmen e Partisë Demokratike, pra të, siç thoni ju, të mos pjesëmarrjen në zgjedhje. Unë nuk e besoj kurrë që Partia Demokratike nuk do të marrë pjesë në zgjedhje, përkundrazi besoj që Partia Demokratike do t'i bindet votuesve vet për të marrë pjesë në garën e zgjedhjes menaxherëve të qyteteve, të bashkive, të komuniteteve dhe të parlamenteve vendore. Dhe kujtoj që çdo parti politike ka detyrimin ligjor që buron nga kodi për t'u përgjigjur në afat depozitimit të kandidaturave për antar të KZAZ-s. Por kodi ka të parashikuar edhe rastin edhe vakancës që krijohet dhe KQZ-ja ka të gjithë autoritetin ligjor për t'i dhënë një zgjidhje kësaj çështje. Të shtunën mblidhet Kongresi i Partisë Socialiste, kur pritet të shpallin kandidaturat për 61 bashkitë? Afatet ligjore ju i dini fare mirë. Partia Socialiste ka filluar procesin e përzgjedhjes kandidaturave përmes konsultimeve publike që para 8 muajsh. Kur ne në mbledhjen e Asamblesë Kombëtare kemi përcaktuar edhe kriteret, kemi përcaktuar edhe procesin dhe ju e dini që ne jemi në një aleancë bashkëqeverisje me njerëzit dhe përgjatë le të themi gjysmës dytë vitit 2018 kemi zhvilluar proces konsultimi me komunitetet në të gjithë territorin. Dhe pas këtij procesi konsultimi sigurisht kemi arritur në lista kandidaturash alternative në të 61 bashkitë. Ndërkohë që sot që flasim, ende në disa bashki vjon le të themi një proces vlerësimi edhe përmes sondimit të kandidaturave në komunitet për të arritur në kandidaturat që janë më përfaqësuese dhe që garantojnë një mirë qeverisje vendore në një mandat të rëndësishëm qeverisjes vendore që fillon në 30 qershor 2019 dhe përfundon në vitin 2023. Por duhet ju them që një pjesë të madhe e territorit procesi është i përfunduar ose drejt përfundimit dhe ne shumë shpejt do të kemi gati 61 kandidatët tanë të 61 bashkitë me qëllimin që t'i ofrojmë çdo bashkie të vendit mirë qeverisjen që populli i atyre zonave meriton. Kujtoj këtu që për fat keq kemi qeveri që aktualisht qeverisen nga Partia Demokratike apo Lëvizja Socialiste për Integrim dhe diferenca është e madhe mes bashkive ku ata qeverisin dhe bashkive ku ne qeverisim. Do rikandidoni kryebashkiak të PS-s për të mandat 4? Atëherë, vlerësimi im për kodin dhe për ligjin e qeverisjes vendore, unë e kam thënë shpesh herë që i përmbahem asaj që përcakton ligji. Megjithatë, do të jetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që do të japi një verdikt përfundimtar leximit të ligjit për qeverisjen vendore. Shëndet Berisha, djali i kryeministit Berisha, me një postim të gjatë sot në Facebook, ju është përgjigjur në farë mënyrë postimit tuaj një ditë më parë lidhur me çështjen në Amerikë për padin që ai kishte bërë ndaj autorit të librit. Ai thotë që nuk ka asnjë provë të re, ndërkohë që ju kërkoni shprehjen postimin tuaj që kjo është një provë e re për të rihapur dosjen e Gërdecit nëpërmjet SPAK-ut. SPAR-i nuk ka asnjë dyshim për këdo që ka lexuar vendime gjykate që edhe për drejtsinë shqiptare vendimi i gjykatës Floridës është një model i një qasje se si duhet të ketë edhe drejtësia e re që po lind Shqipëri qasjen përkundrejt tragjedisë Gërdecit kur humbën jetën 26 qytetar të pafajshëm e u plagosën qindra të tjerë nga një krim shtetëror, për cilin nuk ka si dyshim sot çdo shqiptar që ka qenë një krim shtetëror i organizuar nga kryeministri i asaj kohe dhe nga falangat e tij, qofshin familjare apo në qeverisje. Dhe unë kam lexuar me kujdes vendimin e gjykatës së Floridës sepse e kam ndjekur historinë rënqethse të krimit shtetëror të Gërdecit. Dhe ajo që bie në sy në atë vendim është fakti që drejtësia amerikane konstaton, si ta doni me keqardhje, faktin që në Shqipëri drejtësia është marrë vetëm me peshqit e vegjël dhe nuk u morë kur në rastin e krimit shtetëror të Gërdecit
me ata që e organizuan, e krijuan, e mbështetën dhe përfituan financiarisht nga fabrika e vdekjes në Gërdec. Pra, kush ka dhe do t'i bëja një apel gjitha mediave që të mos i mbyllni ekranet tuaja për një vendim gjykate të tillë që le të themi është mësim shumë i mirë për drejtsinë e re shqiptare që po lind, se si duhet rihetuar dhe si duhet rigjykuar çështja e Gërdecit. Dhe në këtë rast, nëse zotëria realisht pretendon se është i pafajshëm, t'i lëri llafet, por të jetë i disponueshëm për të gjykuar dhe për të hetuar ashtu siç e meritojnë gjithë ata që mbajnë përgjegjësinë për vrasjen e 26 shqiptarëve të pafajshëm, të cilët ishin marrë në punë nga ata që e kishin ngritur atë fabrikë vdekje. Po si mund të rihabat e tij për këtë çështje? Reforma drejtësie ka bërë qartë që politika nuk ka më asnjë lloj ndikimi në institucionet e drejtësisë. Nuk jam unë këtu për të thënë se si do hetohet apo si do gjykohet kjo çështje në Shqipëri, por jam për të thënë që kush kujton se drejtësia harron e ka shumë gabim. Zoti Balla, do votoni reformën zgjedhore me deputet të rinj? Falenderoj për pyetjen, sepse ne kemi pasur sot një mbledhje të kryesisë Partisë Socialiste dhe të kryesisë grupit parlamentar dhe më pas të grupit, ku në fakt duhet t'ju them dhe të bëjmë dije që në mënyrë unanime kryesia e Partisë Socialiste miratoi propozimin e kryetarit Edi Rama për t'i besuar kolegut Damian Gjiknuri detyrën e rëndësishme të sekretarit për çështje zgjedhore në Partinë Socialiste, i cili duhet të them që menjëherë ka filluar punën për të çuar më tej përgjegjësinë që ne kemi si mazhorancë qeverisë në drejtim të një drafti përfundimtar të reformës zgjedhore. Ky draft përfundimtar i reformës zgjedhore do të vijojë konsultimin jo vetëm publik, jo vetëm me të gjitha partitë politike, sikurse e kemi bërë deri tani, por në një stad edhe më të avancuar, por përfitoj nga rasti që t'i bëj një ftesë edhe deputetëve të rinj të opozitës në Kuvendin e Shqipërisë për të qenë pjesë e diskutimit të këtij drafti. Kujtoj që drafti i deri tanishëm është konsultuar me ekspertë shumë të mirë, jo vetëm të Odirit, por edhe ekspertët e angazhuar për shkak të përfshirjes në mënyrë drejt për drejt, do ta quajë qeverisë gjermane, të ambasadës tyre në Tiranë dhe të dy fondacioneve Konrad Adenauer Stiftung dhe Friedrich Ebert. Dhe në këtë kontekst, zoti Gjiknuri jo vetëm do të jetë sekretari ynë për çështje zgjedhore, por do të jetë drejtuesi në emër të Partisë Socialiste të një procesi të rëndësishëm që un kam plot besim që në Kuvendin e Shqipërisë me deputetët e rinj të opozitës, por dëshira jonë është me të gjitha partitë politike në Shqipëri të çojmë në një draft përfundimtar i cili të adresoj tërësisht të gjitha rekomandimet OSBE Odirit dhe që të ketë certifikimin e Odirit. Kujtoj këtu që misioni i parë i Odirit për zgjedhjet e 30 qershorit prej sot tashmë është në Tiranë dhe nesër dhe pas nesër do të jenë takimet me gjitha partitë politike, sikurse edhe me Partinë Socialiste, dhe kujtoj që zgjedhjet 30 qershorit janë më pak se 100 ditë larg dhe që gjithë procesi përgatitor për zgjedhjet 30 qershorit po vjen. Zoti Balla, sapo ka pasur një reagim nga Partia Demokratike për zgjedhjen e zotit Gjiknuri, thotë që është modeli i votave të vjedhura në Dibër dhe personi që duhet të ishte pas hekurave nëse do hetuaj dosja 184. Si i përgjigjen ju? Sapo e kanë çuar këtë reagim? Me baltën e Partisë Demokratike nuk kam kohë për të humbur, por të gjithë këtu në Kuvendin e Shqipërisë prej shumë vitesh e mbajnë mend dhe e din fare mirë që Damian Gjiknuri është një prej ekspertëve më të mirë të çështjeve zgjedhore që ka sot Shqipëria. Faleminderit.